Selam alejkum vëllazër musliman. Unë jam Ahmet Aziri. Sikur që e dini që kum bo inçizimin tjetër në shtëpi, aty ku jam tu jetu një herë për një herë. Aty kum lyp vend, kush ka mundësi ma gjetë më m'nimu për të pru. Po elhamdulillah ma mundësoi Allahu. E gjeta vendin, Do me thonë, hala nuk ka pronë e jemja, dy ari kanë kushtu 4.000 euro. Po tash, një vlla, elhamdulillah, ka kontribu 700 euro, do me thonë, ku met edhe 3.300. E kush ka mundësi, për hir të Allahut me m'nimu, nuk po, nuk po thom shumë, shumë me m'nimu, po sa të keni mundësi, qoftë 5 euro, 10 euro, edhe ai Aldin, në dy ari ku marrën, kush ka mundësi me m'nimu për hir të Allahut, Allahu i shpërbleft vllazninë, ata gjithë kush kontribon. Unë s'muj mjaftu, po inshallah, duat vlen. E duat, inshallah, E kush ka mundësi me m'ndihmu për hir të Allahut. Inshallah. Qëto janë dy ari. Një qaj vllau ka kontribu 700 euro. I kum dhonë ato 700 euro, tash kum met edhe 3300. Kush ka mundësi ka pak ka pak me m'nimu. Se në shpia tuja une që të trup e kum bo.